Mbrjeti i madh i farmacive CVS Caremark thotë se deri në tetor do të ndërpres shitjen e cigareve dhe produkteve të duhanit në dyqanet e tij. Një hap ky që u përshëndet më njëherë nga presidenti Obama, ish konsumues i duhanit. Policia e New Yorkut ka arrestuar 4 të dyshuar që kishin më shumë se 350 qese me heroin në një apartament të Manhattanit, ndërsa hetojnë vdekjen e aktorit të njohur, fituesi i çmimit Oscar, Philip Seymour Hoffman. Një raport i paraqitur nga zyra e buxhetit të Kongresit Amerikan parashikon se ligji i ri për reformën e kujdesit shëndetësor do t'i heqë forcës së punës më shumë se 2 milion vende me kohë të plotë. Motori i kërkimit në internet Google zgjidhi me marrëveshje një çështje antitrust me Bashkimin Evropian.